prindje e re që po të shmond fansat, cila është vajza që po thyen në rjetin. Pjesëmarrja në emisionin e dashurisë siguron një bilet të sigurt drejt famës. Disa ditë pas hyrjes në program, Iriada ishte konkurrentja e parë e cila arriti mbi 100 këndjekës. Ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Sot një tjetër konkurente kapi shifrën e 100.000 ndjekësve dhe bëhet fjalë për Alvisa Qarri. Bukuroshja nga Vlora ka bërë një postim në Insta Story duke falendëruar ndjekësit e saj një javë nga hyrja ime në program. Faleminderit për mbështetjen e madhe, shkruan Alvisa krahas fotos, duke etiketuar dhe produksionin e emisionit i cili dha mundësinë që kjo të bëhej e famshme. Kujtojmë se takimi i parë i Alvisës ishte me Bashkimin, djalin kosovar i cili jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Takimi rezultoi shumë pozitiv dhe u prit mirë jo vetëm nga publiku, por u komentua pozitivisht edhe nga konkurentët brenda studios. Na mbetet të prestim për të parë nëse dyshja do të vazhdojnë të njihen dhe do të kenë më takime të tjera me njëri tjetrin.